Mirë se ardhët, njerëz, unë Graniti e kjo video ma e re me Panda Skins, kanalin paketa, subscribe nëse keni bo, edhe sa dhe ku marrë hitën masive shu. Hello, hello. Kom pjesë hita një pej comeback-a ma të fort që ka mujtë me ndodh në videon e fundit. Kështu që sot dojna me hi me një shifër pak ma interesante. Sot këna me hi me shifër pej 400-ve. Qëto 400 edhe flow kam jo hi, nuk e kena problem. Veç dojna me na leju me rreziku fort. Kështu që kena me provu sa do mon rrezikim maksimal, po me shpresën që fitojna edhe do mon maksimum. Që do kena me bona, në rast të bën ju depozita, më saroni çdo herë Shqip Gaming, me shkruaj, shtyp një apply edhe e plotësoni do më thonë tjerat procedura. Në rast të doni me marr kodat e videos edhe mi po giveaway-at e reja, çdo herë shkoni te shqipgaming.al, shkoni te Panda dhe ato i keni të radhitur në çdo herë postimet e secilës video, ku edhe mundi mi gjetë kodat edhe kodin sekret që gjindet këto me herë poshtë videos të parë, edhe giveaway-at me ju tregon a është e kryme, a është halo, do më thonë që mundeni me i. E kryen qëtë procedur edhe të shohëm apo na del sot naj aventur interesante sikur që na ka ndodhur vitin e kaluar. Të shohim. Shkojmë. Okej, balancin e kena gati edhe tash është koha me gjetë një case që kena fat në tonë, nësë mi do që asojna, ose 2-3 case që na shkën. Hit, po ta provojmë një herë fatin ty, zgjadh diçka ndaj par case, apo ki qef prej që të, prej që të, këto ma të rejat. Te vendos. Hajde të çto ma të reja qatë killoa. Hajde, Lizard Dyck. Shkojmë, këto po mëni me po çfarë skina ka, përqindja sa ma e mira e mundshme, po hajde të provojmë. Po provojmë. Nashta del diçka. Ah, del pe ma dëta. Po tani edhe një me ta qela, Hajde Prova një tjetër, po provojmë. Shkojmë pra. E kam një pandjen të mirë diçka. Okej. Dita. Let's go. Çto që ke marrë të? Ama unë po menoj m'ju largu qëti case-i. Jo, dhe Se po, menoj që jashtë jarrëm. Kështu, po zgjedhje jone që tash një. Mas jo pun fatin, na veç duhet me këshyr kush pe ka fatin e mirë. Shkojna My Name is Crash. Aso case ma i riu, aso ma i vjetri. Këtu shumë herë ju më dzjerë fuqishëm. O, ka lu, bre, edhe pse a mos ka vlef, më orë për gjendë. Mira, na ro me, Mirë. na ro me bonus edhe shumë mirë bu. Pe qelëm edhe një. Hajde, mos na ngoj. Hajde. Oh Hajde, my na, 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 God! na, na. S'po moj mi u gëzu këti fitimi kur pe di qa iko. Ajku. Edhe një, se është aso case-i që e meritan me shil. Ah, ma ngulli se. Sto direkt, qysh e kena që është? Direkt, pjashtë më shto 3.6 nalt. E kapëm. Hajde. E kapëm. S'di pse e ndjera që po fitojna. Hit, veç një levizje, që kjo levizje që kam e bo për balancin që jena, unë mendoj që është e madhe, po du me bo. Këshyre. Okej, që di më surprizu fart për mira shikë. Ama, Ate. po dina dhe me na ngull, fuqishëm, respekt na ha ngull, ma të ngull në s'ko ku shka na, 3.9, respekt, ngullje e Respekt. fuqishëm, unë s'di sa di, ti den tash, vazhda, ty të ngujna. Ona, ka hajde po shkojmë që të ku jesh të rre. Po. Hajde po shkojmë me një qase Pathfinder që sa po Pathfinder, shkojmë që. okej. T'ja hopëm që Shkjo. kishte. Po më pëlqen, po më pëlqen. O, ec, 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 ec. Pa, po më pëlqej ka. Edhe një për qeli. Ma be burr, po çfarë Zeusi. Ku, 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 ku. Farë Mora vesh që humbje. këtë case nuk bën as me këshyr kur njet, ma. Shi, shi, A po shi. bëjmë një rrezikim të vogël. Hajde që api dhuti rrezikim e vogël. Një rabet për qeli. Alla rabiti, kohën e fundit u kallzu bas. Shky Shkojna. na ka nxerr, shky po më na nxerr prap. Hajde. Hajde. Vesh një par dorës është. Na lu, na lu. Se e marrë burrë s'u bën munol kja. S'na ban humb, s'ban humbi me botë. Ja, burra, kësha s'di me lu me shifrat vogla. Shumë hi, ran hi, jone. Mirë. Diçka Mirë. nxjerrëm. Edhe një del ku del. S'me- S'u pindove, s'u kisi. Mos! Tap, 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 tap. 3.2 nalt. Pse? Pse që kjo u dash mos me ro? Pi. Hit, zgjadh qa dush, pa asë një limit, qa të kish qatë, 114. Zgjadh, për të tash janë nisi me ecë, shkojna, qa të pajsh. Unë menaj që, që ose da menimin tam, ta kallzoj, A dhe menimi jot? Me qel kokoten tim. A, që edhe për fat. Hajde, që edhe, po, bënë edhe, që edhe Monet me na kokoten ti. kjell, po edhe gana s'na lëshon diçka të mërshme nëse veç. Hajde, Qo? kjutna. Mo! O, me bonus, bile shyqyr. Që, ej, një ma ne e kish tikën ma të fortën, një ma Që ne. të qelë edhe një? Aj, nashta. Ma be bur, ku pju i Si kejt do zanat mira. What? U, Unë a What? kështu që kë bonus. O, hajde. që të edhe një? Po s'po m'ja po bur diçka të hajrit. Nalo, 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 bravo. O, GG! O, GG. Që toka është e frikë për qëti kesi. Hajde të shohëm. Opa, let's go! Mirë, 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 s'ka ankesa, s'ka ankesa. Kundrej që shem keq u bo mirë. 3.4 nalt. A, shumë poshtë, po vi numrat apo e vrejnë. Qa po thu ti? Hajde, prap nalt. Nalt, gjylluje një, vesh një. 3.1, jo, 1, nalt. Nalt. Po, këtë more mas poshti po vi numrat. O, Ua, sa poshtë sot janë rënë numrat e këshëm shfrytëzum ja me shkuna me poshtë sot. Opa, hajde. Okej. Që na ki zhyt, valla. E kapëm. E vrejte pe helikopterit u vrejt që e kapëm. GG. GG. Bukur. Shumë mira ka bo. Shkona me qëto 17 që jesëm diçka në dritë për etë që case. Të thikat mira, po jo, jam ka du me shku me diçka pak ma të sigurt. Pojna me Lady Towna. Tap. Mos na ngre. Hajde vesh të një thika. Nalu, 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 mo, bre, ose ec. Oh my God. Dhe me Pa, qelëm edhe. Me. Tap. S'po dojna me po heq. Okej, dy me bonus. Ej, bonusi sa top formu kom. Hit. Një levizje që ecë mirë e fundit, që ecë keq, se di ashtë e fundit. 2.8, qëra ecë për Nal. rrezikun. Nalt, o vesh kjo, nalt. GG, hajde. GG. E fundit. Bukur, shpejt dhe sakt miq. Bukur, shpejt dhe sakt. Qa me vazhdu ma shumë me morë vetën qofë kur mu knosh me që kaq. Ta, se shumë let, sa të kom pas plan me rreziku deri në maksimum, po hec po rrezikoj. Pja kopi fitimin edhe po eci. Tap tap, Ja, asnjë po, pikë ja. ma shumë. E sheni konfirmimin e payout-it, edhe mos harroni me vizitu giveaway-at e ndryshme, janë do të mira që janë kriju me depozit ult. Për juve janë kriju krejt ato më mi gjetë të shibemi.al, shkoni te panda dhe te postimi i kësaj video i keni poshtë si çdo herë. Pra se bën depozita shkruani Shqip Gaming edhe kjo ju jap prej 5% deri në 35% bonus. Shumë bukur, sot ke clean, poster, mirë, që sa fati me mujt me vazhdu, s'ke ankesa. Tëng tëng! Bye bye.